Prokuroria e Beratit ka kërkuar 25 vite burg për shtelasin Binjamin Hajro, i njohur si Bujo Çami, për vrasje me paramendim ndaj dy personave në vitin 1997, një krim makabër që tronditi vendin. Kjo ishte vetmja ngjarje që i kushtoi dënimin kapobandës Binjamin Hajro dhe njerëzve të tij, që është torturimi dhe vrasja e shtetasve Arjan Avdullaj dhe Eduard Pema. Në 2 qershor të vitit 1997, ata u morën peng, u lidhën me tela me gjemba në garazhin e banesës së Bujo Çamit, u torturuan për 24 orë. Bledar Pema, 13 vjeç aso kohe, pa gjithë skenën se si u torturua i vëllai. Trupat e Eduard Pemës dhe Arjan Avdullajt u lidhën me tel të ganxha e rimorkimit të një makine golf. Dy kufoma u tërhoqën zvarr në për rrugët e lagjes që të çon në sheshin Vakëf. Trupat më pas u lyen me benzin dhe ju vun zjarin. Familjet e viktimave nuk guxuan të denoncojnë. Vite më vonë, dëshmia e Bledar Pemës vuri para akuzës Bujo Çamin, ku drejt Zhukën, Kastriot Frashërin dhe Gazment Hoxhën.